Në Shkodër këtë të hënë është rikthyer transporti urban. Por administratori Melidion Dervishi thot se ka frekuentim të vogël, pasi frika është e madhe tek qytetarët. Me datën 8 të javës të kaluar, morëm lajmërimin që protokolli u ndryshua dhe ram dakord për pikat përsa i përket të dezinfektimit, distancimit, si dhe më kryesorja përgjegjësisë që nuk duhet të binte të rëndonte mbi administratorët dhe operatorët e kompanive, por përgjegjësia duhet të ishte individuale. Me ndryshimin e këtij protokolli me datë 8 u lajmëruam nga Bashkia Shkodër për të bërë fillimin e shërbimit dhe morëm gjithë masat e nevojshme për sa i përket njoftimeve për protokollet, shenjave në tokë për distancimin social, për pozicionimin e pasagerëve, dezinfektimin e autobusave, shërbimet që kanë nevojë dhe rifillimin e punës në kushte normale. Vjet re një frekuentim i dobët i transportit urban pasi friga është akoma e lartë dhe duke pas parasysh edhe sezonin turistik që fillon, do jetë pak e vështirë nga ana ekonomike, por do shohim me çurinë e punës. Ai tregon dhe rregullat që duhet të protestojnë qytetarët. Sipas protokollit, çdo qytetar, çdo punonjës, çdo person i cili frekuenton ambientet e transportit urban është i detyruar të pajiset me mask gjatë përdorimit të këtij shërbimi, si dhe duhet të mbajë distancimin fizik. Edhe vetë qytetarët flasin shkurtimisht për rikthimin e këtij transporti pas disa muajsh. Po me maska sa të mund më rujt. Por banet, da kalë bëmu. Edhe këshu këtë kena pas për që më ullëtu. Se që me të shumë të klaqen, edhe që një iniciative male edhe për qeverin edhe ne si popull. Por banet i përdorim se jena dhe në mosh. I sigur të ashtë urbani se njështë shumë nuk ka. Urbani ashtë kryoret ose krydjësoret. Në fakt, hapja këtij transporti vjen në një kohë kur numri i infektuarve me COVID-19 në vend vjen tetë në rritje.